Islami origjinës është një religjion monoteist, i cili ka lindë në shekullin e 7 të epokës sonë, të mënë 1400 vjetë me parë, dhe që një nga specifikat kryesore të tij e cila na intereson sonë të këtu, është fakti se Islami origjinës nuk e një ndamin strikte në mes pushtetit sekular edhe pushtetit shpirtënor. Nuk ekziston ndarja mes shtetit edhe fesë. Na duhet ta dim për shkakun prej faktit historik se Muhameti, profeti që ka themelu Islamin, ka qenë në njëtin ku lider shpirtënor, ka qenë lider ushtarak edhe lider politik. Domethënë ka rregullu jetën, e ka organizu jetën shpirtënore, komunitetit, Islam, i ka prij atij komunitetin luftë, beteja, edhe ka ullheq politikisht. Domethënë Islami origjinës është në Islam i cili nuk e një ndamjen e shtetit nga feja. Dhe rrjedhimisht nuk e një parimin e sekularizimit të shoqërisë. Jo vetëm që nuk e një, po as nuk e ka përjetu. Islami origjinës, Islami në vendet arabe, që ekziston, nuk e ka përjetu këtë proces të sekularizimit të cilin e ka përjetu Evropa duke fillu nga shekulli i 16, 17, 18. Çka do të thonë, Blerim, para se të shkojmë të tjerë, kjo që Islami realisht nuk po i adaptohet rrethanave të reja, botës së re dhe mënyrës se si funksionon sot bota, demokracia liberale, shumica shteteve e tjera të tjerë, ku është ka ndodhur se megjithatë zoti Idris më njëherë do të për gjatë shekullit 19, të shekullit 20 ka ndodhur përpjekje që idetë e modernizimit, atë modernitet më përhapën në botën arabe. Dhe se rezultatet e saj kanë lindur shumë regjime që formalisht janë konsekulare. Për shembull në Egjipt, në Libi, në Algjeri, anë tjerë, formalisht. Mirë po, ato kanë qenë një lloj nacionalizmi arab i korruptum. Nuk kanë lindë shtete kumbe, kuptimin se ekzistojnë në botën perëndimore, po kanë lindë do shtete kuazi kumbe, po që në fakt kanë qenë diktatura, të cilat pyshohem sërse si po binë njëra pas tjetërës. Dhe ky nacionalizmi korruptum arab kanë zhitë një lloj reakcioni, i cili ka prodhuar ato që sot quhet fundamentalizëm. Fundamentalizmi është produkt i modernitetit. Nuk ka ekzistuar kalumën. Fundamentalizmi është ideja se problemet moderne duhet më zgjidhë me mjetet tradicionale. Qysh më zgjidhë problemet moderne të u kthy të bazat e fesë, të interpretimi literal i fesë. Qysh më zgjidhë problemet e shumta që me të cilat ballafaqohet shoqënia moderne, fundamentalistat besojnë se duhet më shumë fe që të kemi zgjidhje të problemeve. Ky është besimi bazik i tyre. Problemi është që praktikimi apo edukimi mbi fet, varet shumë nga raporti që ka feja me ideologjinë kombëtare. Se këtë shtetet moderne bazohen mbi një ideologji kombëtare, mbi atë që quhet nacionalizëm modern. Edhe prej këtij raporti varet çfarë raporti ndërtohet mes shtetit edhe fesë. Që nuk kupton? Që nuk kupton. Për shembull, e kemi Francën. Kombi francez, që ka lindë nga revolucioni vitit 1789. Nuk ka një qëndrim dhe mëhon mohus edhe shumë laik. 1782 në definitivisht laik. 1789. Revolucioni 1789 ka qenë një revolucion që ka përmbajt tonet fuqishme antifetare. Ajo ku antirevolucionartë, Robespierre, Jakobinti kanë kallë kishat, i kanë shprëndësuar. Edhe kanë donë një decidive fejnë, dhe mëma kanë përjashtu për i shtetit, për i sferës publike. Se rezultati këti raportit ashtë francesët kanë një sistem shumë rigid, laik. Edhe nuk pranujnë që feja po me konë këtu. Të Gjermania është tjetë rast. Gjermanë kanë një raport ma neutral në fejnë, përshkak se protestantizmi, që villon me Lutherin, ka qenë një faktori në formësimin e vedijës kombëtare gjermane. A dhe imzi Lutheri ka përkësuj Biblën gjermanisht. Gjermanët janë ma neutral në raport me edhe i kanë këtu një lloj hapësire që me pas një lloj qasje në mësimin e fesë. Të më thonë dalën prej shëqërinë në shëqëri. Të na ma shumë është raporti... Po kur feja të na nuk ka qenë një farë strëmbullari që i ka bashku Shqipëri? Ja, për kundrazi. Kur, gjatë këtë viteve, asë një janë nuk ka qenë... Për kundrazi. Kusht i formimit vedijës kombëtare të shqiptarë ka qenë distancimi shqiptarëve nga përkatësitë fetare. Për shkak se na kemi pas tri fe. Për më po bashkë si këmbë, me kriju vedijen se jene një këmbë, me një origjinë për bashkë, a do është me t'i kalu fejnë, me thonë që feja është plan dytë. Ti meri traktatet
politike, poezit e rilindjes edhe ki. Po, rastësisht, rastësisht, Asambleja Parlamentare Këshillit Evropës kanë zhënë një rezolutë në vitin 2007, ku thët rreziqet e kreacionizmit në edukim. Domthonë, rreziqet e futjes së doktrinës së krijimit hyjnor të njeriu në edukim. Edhe kërkon që mos më përzij shkenca me besimit, edhe kërkon që teoria e evolucionit të Darwinit morujt në statusin e thoj shkencor në për universitetin e për shkollat, edhe mësë mund nga tru me doktrinën e kreacionizmi. Ja, po, 2007 në Evropë. Nëse ju kujtuat debati për kushtetutën Evropës në 2006, që shumë kanë pasbosh zhurën partit djasta, partit demokristiane kështu, ka dështu përpjekja që me fut komponentën fetare në preambullën e kushtetutës Evropës. Ka dështu. Evropianës kanë pranu me fut komponente që kristianizmi është pjesë esenciale identitetit evropian. Bëhon, kjo të regon mas mjeti se në Evropë me cilin këta thiren, në Evropë ajo është një parim, mos të themi tash me gjufetore i shajt, i ndonë,